Vjojnë goditjet e një pasnjashme në kuadër të operacionit policor të koduar Perimetri. Në vijim të këti operacioni, goditjet një ti të rastive primtaris kriminale në fushën e dhënjës ndihim shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit. Transporton të 15 emigrantë të paligjshëm dhe gjandjekjes nuk ju bin të urdrit të policisë për të ndaluar. Vjet në pranga një shtetas. Strukturat për hetimin e krimeve në drejtorinë vendore të policisë Korçë, në bashkëpunim me policinë kufitare, shërbimet e sektorit të policisë rrugore dhe komisariatin e policisë Pogradec, në vijim të operacionit policor Perimetri, goditën një rast tjetër të veprimtarisë kriminale në fushën e dhënjes ndihmë shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit, me qëllim dërgimin e tyre drejt vendeve të BE-s. Si rezultati të cilit u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtetasit AS 35 vjeç, banues në Tiranë, pasi u kap nga shërbimet e policisë në afërsi të fshatit Blac, Pogradec, duke transportuar me një mjet tip furgon në drejtim të Tiranës 15 emigrantë të paligjshëm, të cilëve kundrejt fitimit u kishte premtuar kalimin e tyre drejt vendeve të BE-s. Ky shtetas nuk ishte bindur gjandjekjes, urdhri të punonjësve të policisë për të ndaluar, por më pas u kap e neutralizua. Materialet i kaluan prokurorisë të rejtë gjyqësor Pogradec për veprat penale, ndihma për kalim të paligjshëm të kufive, kryer në bashkëpunim dhe mosbindja ndaj urdhrit të punonjësve të policisë të rendit publik.